ishte vërtet edicioni i Kosovës dhe kjo për disa arsye. Në fakt, festivali që në nismat e ti është festivali Shqipërisë dhe i Kosovës edhe i Europës, për arsye se media kosovare si që qeni ju, për arsye se kinastit kosovar, për arsye se kolegët tanë të universitetit dhe akademisë nga Kosova kanë qenë prezent në mënyrat të ndryshme, me produkte, me bashkëpunime, me pasqyrim në media, me konsulta, por dhe realisht gjatë ditëve të festivalit. E dyta, festivali ka qenë prej kohësh edhe i Kosovës për arsye se financohet jo për herë të parë nga Ministria e Kulturës e Kosovës. Por brenda kësaj, këtë vit, kjo shkoi edhe më tej për arsye se ne në përveç zyrtares lartë të kinematografisë për Kosovën, nga Ministria e Kulturës, e Rinisë dhe Sportit, patëm të pranishme në natën e parë, në natën e hapjes, edhe vetë ministrën, zonjën Vlora Dumoshi. Gjë për cilën ishim të emocionuar edhe falenderues. Së treti, ky ishte edicioni Kosovës për cilësinë e produkteve që na erdhën nga Kosova, gjë që e tregon dhe u reflektua edhe në çmimet që u ndan. Së katërti, edhe për praninë e kolegëve nga Kosova në juritë tona, dy prej të cilave kryesoheshin nga kolegë nga Kosova. Juria e filmit me metrazh të gjatë, të ndryshe dhe juria qendrore e festivalit, kryesohej nga zoti Hazir Aziri, dekani i Fakultetit të Arteve në Universitetin e Hasan Prishtina në Prishtinë, ndërkohë që juria e filmit dokumentar kryesohej nga drejtori i programeve artistike dhe social-kulturore të Radio Televizionit 21, Florin Kemendi. Ndërkohë që në jurin tjetër, në jurin e filmit të shkurtër, ishte e pranishme gjithashtu një kolege e re nga Kosova, Lorena Stopi. Dhe së fundit, festivali ishte i Kosovës edhe për, si që thash në pak më parë, për çmimet që u dhanë, sepse tre prej tyre vajtën në Kosovë.